Jemi në raportin 62 për 100 raportet e fundit. What's behind Uber's success in Egypt? Çfarë qëndron pas suksesit të Uberit në Egypt? Apostrofseja pronësi. On the congested streets of downtown Cairo, hundreds of cars jostle for position at the junctions around Tahrir Square. Në rrugët e bllokuara të trafikut, kemi marrë dhe njërë tjetër, në qendër të qytetit të Kairos, me qindra makina bin gar për vend, jostle for position, është bashkë si shpreje, për në kryqëzimet rreth sheshit kryesor Tahrir Square. Junction është kryqëzim. As the rush hour reaches its peak, traffic grinds to a halt and the chorus of car horns rises from the increasingly irate drivers. Teksa ora e pikut, rush hour, arrin kulmin, its peak, sepse ndryshe keni dhe peak hours, po nëse të thoni peak hours është gjithmonë me së në fund, është e njëta gjë me rush hour ose peak hours. Këtu keni ora e pikut, ora më e ngarkuar e ditës, arrin kulmin, its peak, majën, është thelbi. Trafiku ngets, nuk ndalet, grinds to a halt, është pas si shpreje, dhe kori i borive të makinave rritet, shkon rritjen nga shoferët gjithnjë më tepër të irrituar, shumë të irrituar, irate, shumë irrituar. Që pas sa vjen irrituar më shumë, increasingly. This is the soundtrack of Cairo, says Tina Waked, general manager of Uber in Egypt, above the din. Kjo është muzika e filmit të Kairos, the soundtrack, në kuptim figurative. Thot Tina Waked, menageri përgjithshëm e Uberit në Egypt, mbi zhurmën, above the din, mbi zhurmën, mbi zhurmën e makinës. Atë, do keni shumë kujdes, sidomos në provimi qoftë jellësit të toeflit, tek fjalit e nënrenditura, fjalit të tilla. Pjesa e pare fjalis, this is the soundtrack of Cairo, ka lidhje me këtë pjesën e fundit above the din, sepse kur bëhet përkthimi, harohet të ngatron pa kjo pjesa e mesit. Pjesa e mesit është gjithmonë informacion shtes, do e gjeni ose me disë dy presjeve, si që keni këtu, ose me disë dy vijave në mes, një në fillim dhe një në fund. Ky është informacion shtes, të më thënë fjalia është, this is the soundtrack of Cairo, says Tino, më fali është deri këtu, says Tino Waked above the din. Ky është muzika e filmit të Kairos, thot Tino Waked mbi zhurmën e makinave, dhe mundohet që të përtas. Ndërsa, se kush është ky Tino Waked, general manager of the Uber in Egypt, është informacion shtes. Në përprovime dhe keni shumë, sepse janë pjesë e gjuhës zyrtare, ku keni një informacion të zgjeruar në mes, të gjatë dhe në fund, pastaj vazhdonë në ajo që ka shlën për gjusën në pjesën e parë. Janë mëse të zakonshme. Mos nga troni, kjo bavdhe din ka lidhe me pjesën e partë të fjalis. Gjithmonë, pjesa tjetër është informacion shtes. He is standing outside Uber's Cairo office, which opened a little over 2 years ago. A i përqëndron në jashtë zyrave të Uberit në Cairo, të cilat u hapën pak më tepër se 2 vjet më parë. Along the pavement, dozens of local men, mostly young and dressed in leather jackets and jeans, are waiting to sign on as Uber drivers. Përgjatë trotuarit, me dhjetra dozens bura lokal, pjesa më e madhe të rinj dhe të veshur në gjaketa lëkure dhe me jeanse, po presin për të nënshkuar kontrata. Kemi marrë sign-in, këtu është sign-on as, sepse është për të bërë pjesë e kësaj kompanie, nga in bet on, për të nënshkruar kontratë si shofer dhe për të bërë shofer të Uberit. The ride-sharing giant may have been born thousands of miles away in San Francisco, but it's in fast-growing cities like Cairo that it is now booming. Giganti i ndarjes gjirove me makina mund të ketë lindur me mira milje larg në San Francisco, por është në qytete që porriten me shpejtësi si Cairo, që ajo tani po lulzon. Egypt is currently one of Uber's fastest growing markets in the world. Egypti është aktualisht një ndër tregjet me rritje më të shpejtë të Uberit në botë.